Ja, një pjesë shumë e rëndësishme për shembull është shërbimi, që në këtë vit është evidentuar, sikur se e kemi parë edhe në raportimet ndryshme, në veri funksionon sikur se thonë të paktën edhe në rrjetet sociale diçka më mirë se në jug. Keni pasur probleme edhe me fushinë punëtore? Ju thatë që jeni bashkë me familjen tuaj, ndoshta e keni siguruar disi këtë pjesë, por ju e dini shumë mirë se si funksionojnë edhe bizneset për rreth jush. Unë të shprej një të vërtet në këtë drejtim, unë kam antarë stafit, persona që kanë punu në bregditin e jugut, që kanë dhënë shërbime atje, që janë kualifiku atje, po që të ne kanë gjithë një respekt në ishtet e trajtimit që ne ju bëjmë atyre, i kemi plesu me atë kërkesën e tyre për pagën, kemi ditur i mardhajnë edhe me ta në shumë drejtime, i kemi mbajto dhe kemi trajtuar me nështë edhe si pjesë të familjes tonë, në më thënë, edhe ta nuk lëvizin nga ato pjesë tona, edhe me rrogat e me mënyrët që ne i mbajmë ata, ne kemi drejtën tonë që olam si duna ata të mënë rogën, edhe nëse ata më nështë mund të kje një rogë diska më ti për dikun në ishe në plajët tjera, ata në vinë, pra në më thënë, ne i trajtu mirë zëgunisht në stafin, edhe kjo është një diska pozitive për ne, edhe duke i trajtu mirë, ata japën shërbimin si duhet edhe para klientëve, para turizve, para pushuzve që në zjavim, edhe një pjesë stafi duhet në kam nga Tirana, që janë studentën Tirana, janë me studime universitare, pra din për një shërbim të kualifikuar, edhe dhe du të shtej diska tjetër pozitive që kush ka qenë në Velipoj, kush ka qenë në pjesën e biznesëve tona, ne organizojmë në më thënë në darkë, në fund të ditës që të marrëm gjithë shërbimet, jam njështë në që të shqipni edhe ju redaksia, një pjesë të asaj që ne bëjmë në lokalin tonë, përët një atmosferë me muzikë live, me këngëtarët më të mirë elitarë Shkodran, edhe stafi jo në një gjysë orë, në më thënë masi kanë banë gjithë shërbimet klientëve, marrin valen edhe vale jugut, biles, gjithë darkë, Valle Jugut, në Velipoj, edhe kërcehet e restoranti i jonë që ne ofrojmë, në më thënë, një gjatë tjilë, edhe në moment për 2-3 minuta, gjithë pushu si që jenë të rije të reja, edhe mushin mes tyre, mes kamarierë dhe kushinjerave, edhe kryot një larmi, në më thënë, këngë, valle, edhe gjithë gjatë, në më thënë, të pjesë asaj që ne ofrojmë. Pra probleme nuk keni pasur, i keni marrë, aj sa keni pasur nevoj për të punësuar, dhe duat ju pyes në fakt edhe nëse ju bëni apo jo trajnime fillimisht, apo i merrni disa që kanë experience. Me thonë të drejtë ne i testojmë dhe të ne nuk është se orientohen atë që nuk e njohin punën, ne kemi me dhe më të minimumi 5 vite experience gjitha në tari stafi tonë që kemi këtu, din të shërben me pjesën e asaj që ne ngarkojmë dhe janë djemë që vrapojnë dhe më thënë me shërbimin e tyre, din të komunikojnë me klientët, din porosit e klientëve, e psikologjisin klientin që njëherë që ose je porosin, a i herë në dytë shkonë aty me porosin që e kanë memorit ti dhe ja qërë në të, domethënë, pa ja marë porosin, domethënë, ditën e dytë që vjen, pra kjo është një uguri mirë, një diçka mirë që edhe domethënë, kamarier, kuzhinier, pjesë stafit, domethënë, që mund të quajmë që kanë punuar, kanë eksperiencë gjatë bregdetit shqiptar, vinë Velipoj edhe gjejnë atë vendin e tyre, gjejnë atë modelin siç ata duan për ta pasur, domethënë, edhe trajtohen me mënyrën e kënaqshme me pjesën e pagës nga ana jonë. E qartë, unë dua të mbetem prapë në studi me Zodin Ozuni. Shërbimi është një ndër pikat që deri diku merr kritika në Shqipëri. Zoti Marku shprehet që janë entuziast, i kanë kushtet e punës, ndoshta edhe paguhen ashtu siç ata duan e tjerë, por si është situata vërtet në Shqipëri? Ju, me siguri edhe si pushues jeni ndeshur me shërbimin shqiptar. Tani, në qoftë se kemi një nga problematikat, në qoftë se mund të themi një nga problematikat më të mëdha që industria turistike ka dhe do të vazhdoj të ketë fatkesisht edhe në vitet e ardhme, është pikërisht krau i punës. Nuk them krau i punës i specializuar. Sot po diskutojmë për krau punë ekzistent, pra kemi apo s'kemi njerëz që të punojnë. Pastaj që të kalojmë tek specializuarit. Problematika ka nisur që pas pandemis, ku industria turistike ishte ajo që u shkatrua e gjitha përsa i përket krahut puna, sepse njerëzit që punonin në turizëm, arritën të shohin që nuk e kanë të sigurt të ardhmen e tyre financiare, që familjet e tyre nuk e kanë të sigurt të ardhmen e tyre financiare, që nuk mund të mbështeten në industrinë turistike, se në rast të tillë, se në rast të tillë filloi edhe u shkunde gjitha dhe ata që ishin të specializuar, të përgatitur, ata që ishin në punë deri në ato momente që operatorët turistik i kishin trajnuar me vite me shpenzimet e tyre, pra se profesioni fitohet shpeshe, filluan që të largohen.
pjesa më e madhe e tyre u larguan jashtë vendit, por edhe ata që u larguan që nuk u larguan jashtë vendit u riorientuan në industri të tjera. Dhe industrinë turistike e lanë në duart e gjimnazistëve fatkeqësisht ku vjet edhe si vjet kemi parë nga Durrësi edhe poshtë nuk e di se nuk e njoh me detaje Velipojën dhe Shëngjinin pse më aq dy herë sa kam qenë këtë vit nuk është se kam parë problematika të natyrës, por nga Durrësi e poshtë kemi 16, 17, 18 vjeçar të cilët shërbejnë. Këta persona sado që të përgatitur mund të jenë ka punuar dhe vjet. Pra kjo është përgatitja më e madhe, ka punuar dhe vjet kamarier. Por shpeshherë industria turistike ka nevojë edhe për moshën, jo vetëm pra që të jetë një moshë pak më e pjekur, sepse presioni i ushtruar ndaj personave që punojnë në industrinë turistike, pra një presion pozitiv, jo se do rrahë njëri, por ky presion që i ushtrohet i bën këta të punësuar shpeshherë të papërgjeshëm në mënyrën se si reagojnë, në mënyrën se si shërbejnë. Pra thjesht sepse u lodh apo dikush në një tavolinë e ka thritur 3 herë për të dhënë 3 porosi të ndryshme e bën nervoz një adoleshent, kurse një person që ka një farë moshe pak më të pjekur dhe edhe sa do pak e eksperiencë di ti menaxhoj këtë situatë. Dhe shpesh herë kemi parë debate që kanë lindur pikërisht nga reagimet e kraut e stafit të punës. Kemi pasur kam parë review, kam lexuar shumë për shumë hotele. Njerëzit edhe mi dërgojnë, tash më thënë shive që ka thënë për këtë, që ka thënë për atë, dhe shok pikrisht një qedim, një munges totale të krau të punës dhe profesionalizmit të ofruar. Kemi hotele me pesyat të cilët i kanë të veshur kamarierët shumë bukur me një uniform, por që në momentin që kamarierit të fletë, të përshëndet, aty e kuptojnë që ai person nuk është për atë punë. Kamarieri ka qenë edhe një nga profesionet më të nënvlerësuara.